Luan për shita. Skerdilaidi, komandant ushtarak të rre sundimtar i shtetit ilir, 217-205 para Krishtit. Komandant ushtarak dhe sundimtar i shtetit ilir më 217-205 para kër, Skerdilaidi ishte një nga përfaqësuesit e fuqishëm të familjes mbretërore ilire të pleuratit, e njohur si dinastia e Agronit një, që ndikoi në politikën e brendshme dhe të jashtme të shtetit ilir gjatë 3 dekadave të fundit të shekë. I para kërëndon se përmendet për herë të parë si komandant më 230 para kërë, në betejën kundër Epirit. Ngjarjet e zhvilluara më parë tregojnë se Skerdilaidi kishte udhëhequr ushtrinë mbretërore dhe gjatë sundimit të vëllajt të tij, Agronit. Në burimet historike 2 nga dinastitë ilire të gjysmës së dytë të shekullit të II para kërë, njihen si mbretër të shtetit ilir Agroni dhe Teuta. Më vonë, kryesisht gjatë luftërave që bën mbretëria ilire kundër Romës, vendin kryesor në këto ngjarje historianët ja kanë rezervuar mbretit Gent 3, me të cilin mbyllet dhe cikli i zhvillimit historik të mbretërisë ilire, për t'i lënë vendin një kapitulli të ri, natyrisht në kuadrin e kushteve të reja që u krijuan pas pushtimit romak. Mirë po në tërë ecurinë e zhvillimit të kësaj historie ende nuk është e qartë periudha që përfshin Ilirin pas luftës së parë Ilir-Romake të vitit 229 para kër e deri në ardhjen në pushtet të mbretit Gen. Agroni del në dokumentet historike si mbret i Ilirve në vitin 2324. Si pas Polibit, historian grek, 200-120 para kërë, në veprën e ti historia 5 mësojmë se Agroni, mbreti i lirve dhe i biri i pleuratit, kishte një fuqi detare dhe toksore shumë më të madhe nga jo që kishin pasur mbretërit e më parshëm të iliris. Kufit e shtetit shtrieshin në një trev. Njësë Islami, historia i lirve, Tiran 2008-86-133. 2 Polibi, Historia, II 3.4, Dion Kasi, Historia Romana, 27.3, Claudia Eliani, Varia Historia, II 21, Ioannis Zonara, Epitoma Historiarum, VI 19, Shi. Ilirët dhe Iliria të autorët antik, Tiran 1965. 3 Polibi, Historia, Zvi 8.1, Zic 3.1, Zi 9.4, Livi, Aburbe Kondita, Qëllë 22.1, Zliv 23.1, Qëllë 3.1, Shi. Ilirët dhe Iliria të autorët antik, F 24.100. 4 Polibi, Veb. Cit I 3.4, Ilirët dhe Iliria, F 24. 5 Poai, Veb. Cit F 24. Të gjerë që nga Narona deri në Aos, me përjashtim të Dyraut e të Apollonis. Gjatë kësaj periudhe shteti Ilir përfaqësonte jo vetëm një fuqi të rëndësishme ushtarake, por dhe një forcë diplomatike në ruajtjen e ekuilibrit të forcave në mesdhe. Mbreti Agron ishte pasardhës i mbretërve të tjerë të Iliris që i takonin linjës dinastike të Glaukias dhe Monunit, Figmia. Burimet historike gjatë kohës së sundimit të mbretit Agron nuk përmendin asnjëherë vëllain e tij Skerdilaidin, i cili fillon të shfaqet në historinë antike vetëm pas vdekjes së Agronit në kohën e sundimit të shkurtër të Teutës. Në periudhën e sundimit të Agronit në vitin 231, pas prishjes së aleancave që ishin krijuar ndërmjet Maqedonisë dhe Epirit, si dhe krijimit të aleancave të reja me Romën, u kërkuan nga maqedonasit ndihma e shtetit Ilir 6. Epiri u shkëput tashmë nga aleanca me Maqedoninë dhe u bashkua me Etolet, një fis i madh Helen që banonte në jug të Ilirisë dhe në kufi me Maqedoninë. Ata mbanin të rrethuar kryeqytetin e Akarnanisë, Medionin. Në këtë situatë aleanca e Etolve me Romën, e cila në atë kohë ishte e okupuar me luftrat kundër Kartagjenës, tregon të qartë se kjo e fundit po përgatitej për të qenë një superfuqi jo vetëm në anën perëndimore të Adriatikut, por edhe në pjesën lindore të tij. Mirë po kjo rrezikon të kufit e Iliris, sepse afronte Romën më pranë qyteteve ilire. Situata e krijuar e asaj kohe do të nënvizon të dy çështje kryesore që lidheshin me ndërhyrjen e shtetit ilir si aleat i Maqedonisë në luftë kundër Etolve dhe së dyti, aleancë reciproke për miqësinë ndërmjet dy shteteve kundër armiqve të tjerë që pretendojnë pushtimin e tyre. Polibi 7 e përshkruan kështu betejën e vitit 231 para kërë për çlirimin e qytetit Medion nga ushtria ilire, natën 100 anije, me 5.000 ilir, lundruan në drejtim të Medionës dhe ju avitën qytetin.
E tolet tashmën, duke qenë të sigurt për fitoren, janë të shkujdesur nga çdo problem, bile ata janë aq të sigurt në fitore, sa kanë filluar të bëjnë hesapet për ndarjen e plaçkës së luftës. Kur errësira kishte mbuluar gjithçka, të maskuar mirë, me qetësi të plot, flota ilire ju drejtua limanit në gjirin e Ambrakis. Në konspiracion të plot dhe pa undjer, ushtria ilire u rreshtua në formacion luftarak gati për sulm kundër lëmit dhe tol. Më pas, përqendrimi I forcës goditse të ushtrisë do të jetë në pikën më të dobët të armikut. Sulmi I papritur dhe I befasishëm ilir u koordinua me medionasit, të cilët deri në këto çaste ishin të mbyllur brenda mureve të qytetit dhe do të hapnin portat e do të sulmonin e tolet. Kështu ushtria e tole përveç befasis u ndodh në mes të ushtrisë ilire dhe ushtrisë medionase. Unposhtë kështu ushtria më e fort në Greqi, e cila kishte fituar mbi Galet dhe që prej 10 vjetësh kishte bllokuar Maqedoninë. Kush e drejtoi ushtrinë ilire në betejën e Mediones? Në burimet e shkruara historike nuk del emri I udhëheqësit të kësaj beteje. Fakti që mbreti Agron ndodhej në pallatin e tij kur mori lajmin e fitores së ushtrisë ilire kundër etolëve tregon se kjo luftë nuk u drejtua prej tij. Polibi që shkruan më pas në vitin 230 para kër, tek pra vetëm një vit më vonë se komandanti I ushtrisë ilire të ishte vëllai I Agronit, Skerdilaidi, na le të kuptojmë se edhe beteja e vitit 231 para kër ishte drejtuar prej ti. Lëvizjet taktike të Skerdilaidit në prag të luftës me Romën. Fushata e vitit 230 para kër kundër Epirit. Fitoria e fundit e ilirve kundër një ushtrie që s'kishte njohur humbje e vendosi shtetin ilir në një balancë pothuajse të barabartë me Romën, duke përfaqësuar kështu një forcë të madhe në Adriatik, gjë që solli më pas konfliktin e armatosur 60 vjeçar ndërmjet tyre, I njohur në histori si luftrat iliro-romake. Gjatë kohës së mbretërimit të Teutës 9 dhe më pas, emri I Skerdilaidit bëhet I pranishëm në të gjithë veprimtarinë e shtetit ilir të asaj kohe. A I është një figurë qendrore që vendos mbi fatet e zhvillimeve jo vetëm ushtarake, por edhe diplomatike. Fillimi I 7 Polibi, Veb Cit I 3, 3, 4, 5, 6, 7, F 24, 25 8 Polib, Veb Cit I 6, 3 9 Poai, Veb Cit I 4, 7 fë 24, 25, Dion Kasi, Historia Romana, 27, 3, Shi, Ilirët dhe Iliria të autorët antik, Tiran 1965, fë 371. Luan për Zhita. Luftës së pashmangshme me Romën soli si domosdoshmëri krijimin e një strategjie mbrojtëse, kryesisht nga disa vende që I shkaktonin vazhdimisht probleme shtetit Ilirë. Për realizimin e kësaj strategjie peshën kryesore do ta kishte Skerdilaidi, I cili filloi manovrimet ushtarake në Epir. Në vitin 230 para kër forca ushtarake u vu në lëvizje drejt jugut. Këtë radh ajo kishte si objektiv kryesor aleatin verior në atë kohë të etolëve dhe aheasve, Epirin. Qëllimi ishte I qartë, me aksionin e saj do të mbante në impresion armikun deri në skajet më të largëta dhe do të përcaktonte qëndrimin e shtetit ilir ndaj aleatëve të etolëve dhe aheasve. Forcat ilire zbritën në afërsi të kryeqendrës së lidhjes epirore fojnikës dhe u drejtua kundër saj. Ushtria ilire duke vënë re se armiku kishte shpërndar forcat, e kalon të kohën I shkujdesur dhe e kishte lënë pas dore rojën e qytetit të fojnikës, kapën në befasi ushtrin mercenare gale. Ndërsa, Skerdilaidi me një ushtri tjetër prej 5.000 vetash kaloi ngushticën e Antigones dhe u vendos përballë ushtrisë epirote që kishte ardhur në ndihmë të qytetit të fojnikës, diku pranë lumit të sotëm të Bistricës. Epirotët të shpartaluar plotësisht humbën çdo shpresë dhe ju drejtuan për ndihmë aleatëve të tyre etol dhe aheas. Nuk vonoi shumë dhe dy ushtrit, ajo ilire dhe epirote, së bashku me etolët dhe aheas u rreshtuan përballë, diku në pellgun e Vurgut, Gjirokastër. Ato nuk arritën të zhvillonin betejën, pasi një dy luftimi Skerdilaidit me komandantin e forcave armike përcaktoi fitoren e ilirve, fik 2. Epirotët tashmë drejt shkatërimit total të zënë në panik, dërguan delegat në palatin mbretëror të Teuta dhe bashkë me akarnanët bën aleancë me ilirët, duke marrë për sipër që tani e tutje dhe të jenë kundër akejve dhe etolve.
Rezultati u arrit, Epiri u shkëput nga etolet dhe alianca me Arkarnanët krijoi tani një kufi të largët, por të drejtë për drejt midis lidhjeve greke dhe shtetit ilir. Fik 2. Qyteti Antigones Gjirokastër. Skerdilaidi, komandant ushtarak dhe sundimtar i shtetit ilir. Në pranverën e vitit 22.910 flota ilire u drejtua kundër Korkyrës, ishulli i Korfuzit dhe rrethuan qytetin. Korkyrasit kërkuan nëpërmjet delegatëve ndihmën e etolëve dhe të aheasve. Flota ahease prej 10 anijesh të mëdha lufte vrapoi drejt Korkyrës. Ilirët si morën dhe 7 anijet që u kishin dërguar Akarnanët u dolën aheve përpara në ishullin Paksos. Lembet e lehta e të shpejta ilire vendosën fatin e kësaj beteje, përballë anijeve të rënda 4-5 rremëshe greke. Flota ahease u shpartallua. Ilirët morën në dorëzim qytetin dhe lanë këtu një garnizon nën komandën e Demeter Farit. Fitoret radhazit të Skerdilaidit, të këtij strategu dhe generalit të shuar të historisë antike të ilirëve, zgjerimi i kufive, stabiliteti ekonomik, forcimi dhe njësimi i shtetit etje. I radhitën ilirët në një pozitë supremacie ndaj shteteve të tjerë të asaj kohe. Frika ndaj fqinit të fortë dhe oreksi në rritje i Romës për dominimin e Mesdheut shkaktuan në këtë periudhë ndërmjet ilirëve dhe romakëve konfliktin e vitit 229 para kur kaq i madh ishte shqetësimi i romakëve për fushatën. Ilire dhe kaq të vetëdijshëm ishin ata për vlerën reale të ilirëve, sa angazhuan për fushatën një flotë prej 200 anijesh me një ushtri prej 20.000 këmbësorësh që do të merrnin pjesë në këtë operacion, të cilin do t'a drejtonin vetë dy konsujt që ishin në fuqia të vit, Gnej, Fulvi dhe Aul postumi 11. Riorganizimi i shtetit. Duke analizuar gjendjen e krijuar pas depërtimit të Romës në Iliri, të cilët kishin vendosur Demeter Farin, 228-218 para kërë, si regjent në vend të Teutës, Skerdilaidi, vendosi që të ndërmerte disa lëvizje diplomatike. Ai, me ndërmjetësinë e Agelaut, siguroi paqen me etolët, të cilët pranuan që të luftonin romakët, ndonse më parë kishin qenë miqtë e tyre. Ndërkohë u krijuan një ushtri e madhe në numër nën komandën e Skerdilaidit dhe komandantit etol. Vetëm 5 vjet më vonë pas vendosjes së Demeter Farit si regjent në Iliri, ky i fundit filloi tendencat për shkputje nga Roma nëpërmjet disa veprimeve ushtarake që në një mënyrë ose tjetër ishin në kundërshtim të hapur me interesat e Romës. Demeter Fari i dërgon një delegacion Skerdilaidit dhe i kërkon miqësi dhe bashkim për të luftuar romakët. Ndërkohë, në vitin 220 para kërë, Skerdilaidi dhe Demeter Fari u bashkuan, pasi ky i fundit e njohë Skerdilaidin si mbretin e vetëm të ilirëve. Ata u nisën me anijet e tyre për çlirimin e Kërkyrës, të cilën Demeter Fari e mori përsipër ta realizonte pas Skerdilaidin si shenjë të pendimit të tij. Rikthimi i Kërkyrës 12 dhe riorganizimi që Skerdilaidi po i bën të shtetit ilir rritën shumë atmosferën e besimit jo vetëm tek qytetarët ilir, por edhe të fqinjët e tyre. Pas kësaj Skerdilaidi bëri një marrëveshje me mbretin e Maqedonasve Filipin, e cila nuk u. 10 Polibi, Veb. Cit i 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ilirët dhe iliria, F27. 11 po aty, i 11, 2 dhe 12, 2, 3, ilirët dhe iliria, F28. 12 po aty, i 16, 6.7, ilirët dhe iliria, F52. Luan për zhita. Prit mirë nga etolet, të cilët kërcënuan me prishin e traktatit që kishin arritur më parë. Situata politike dhe ushtarake filloi të përkejsoj. Një letër e kapur rastësisht nga një post ilire që dërgoi nga mbreti i Maqedonis Filipi për Demeter Farin tregonte se Roma kishte humbur luftën me Hannibalin. Ky, duke përfituar nga rasti, e këshillon mbretin që do të ishte mirë që Maqedonasit të mos merreshin më me luftën kundër etolëve, por të kthehen ilirëve dhe pastaj të hidheshin në Itali. I ndodhur dhe një herë përpara tradhtisë së dytë të Demeter Farit dhe të aleatit të tij Filipit, Skerdilaidi përshpejtoi lëvizjen për ribashkimin e Ilirisë. Ai sulmoi Filipin në tokë, pushtoi disa qytete, si dhe bëri për vete qytetin e rëndësishëm Antipatrean. Kapërcimi i vështirësive të brendshme që vinin nga trazirat e dinastëve të vegjël i dha fund përçarjes politike që ekzistonte në Iliri.
Tashmë ai kishte një ushtri të organizuar mirë, si këmbësorin, flotën detare e kalorsin dhe shfaqet në burimet historike së bashku me të birin, pleuratin. Në veprën e tij të ribashkimit të Iliris, Roma mbajti një qëndrim indiferent. Shtirja e sundimit të Skerdilaidit mbi qytetet e Desaretis përbën zanafillën e konfliktit të armatosur me Maqedonin, fik 3. Beteja e madhe ndërmjet ushtrisë së Skerdilaidit dhe Filipit të Maqedonis u zhvillua pranë qytetit të Apolonis. Gjatë dimrit të vitit 217 para kër Filipi, mbreti i Maqedonis, ndërtoj një flotë të madhe detare prej 100 anijesh me sklever ilir të zën robë më par 13. Pasi këta të fundit ishin mjeshtër në këtë fush dhe në kopimin e anës teknike, dhe tashmë gjithë bota njite e shpejtësin dhe manovrimit e anijeve ilire në det. Në fillim të pranverës së vitit 216 para kër a ju nisë bashku me anijet dhe u dislokua pranë Apolonis, ku një pjesë të anijeve të ti ila në ishullin e Sazanin. Apoloniatët të fik 3. Qyteti i Apolonis. Skerdilaidi, komandant ushtarak dhe sundimtar i shtetit ilir. Rrethuar kërkuan ndihmë nga Skerdilaidi, i cili mori menjëherë masat për mbrojtjen e qytetit. Me agresionin kundër Iliris, Filipi bëri një hap fatal jo vetëm për Maqedoninë, por për tërë popujt e Ballkanit. Pasojat e këtij injektimi do të reflektohen në zhdukjen e shtetit Maqedonas dhe të njësër shteteve të tjera të asaj kohe, gjë që do të sillte ndryshime të mëdha në përbërjen etnike të Ballkanit. Në këtë situatë të krijuar, i kërcënuar nga Maqedonia, Skerdilaidi ishte i detyruar të kthehej me fytyrë nga Roma dhe që nga kjo kohë ai do të vepronte si aleat i Romës për rreth 4 dekada. Duke shfrytëzuar konfliktin që ekzistonte ndërmjet Maqedonisë dhe Romës, Skerdilaidi kërkoi ndihmë nga kjo e fundit, e cila dërgoi 5 anije të rënda, të cilat u vërejtën nga anijet që kishte lënë Filipi në ishullin e Sazanit. Skerdilaidi kishte rreshtuar në formacion luftimi këmbësorin, kavalerin, si dhe flotën detare. Tashmë gjithçka ishte gati për të sulmuar pozicionet e Filipit, i cili, kur vuri rehanijet që po vinin në drejtim të tij, i zënë në befasi, urdhëroi që ushtria të kthehej prapa. Kjo tërheqje u bë në çrregullim të madh duke rënë prej ushtrisë ilire. Humbjet e Filipit ishin shumë të mëdha si në njerëz, ashtu dhe në materiale. Ushtria ilire mori dhe një pjesë të mirë të anijeve të Filipit, të cilat nuk mundën të lëviznin. Pas betejës së Apolonis, Skerdilaidi arriti të ribashkonte tokat ilire të cilave i ushtuan vullnetarisht dhe qytetet e Desaretis. Nuk ka dyshim që pas kësaj Skerdilaidi ishte sundimtar i vetëm i shtetit ilir. Historia e mëvonshme e shtetit ilir gjatë viteve 214-205 para kër është mbushur me ngjarje që lidhen me një aktivitet të dendur të Skerdilaidit si në aspektin diplomatik në përmjet aleancave antimaqedonase, ashtu dhe në luftërat që vazhdimisht forconin shtetin ilir. Pas vitit 210 para kër, Skerdilaidi shfaqet së bashku me të birin, pleuratin 14, në të gjithë aktivitetin e tij diplomatik dhe ushtarak. Në vitin 205 para kër, pleurati, djali i Skerdilaidit dhe jati i mbretit Gent, do të ishte trashëgimtari i fronit mbretëror të shtetit ilir. Mbreti pleurat, i cili trashëgoi fronin e Skerdilaidit, i shërbeu me besnikëri Romës, fik 4. Këtë nuk e vazhdoi edhe trashëgimtari i tij, Genti, i cili erdhi në fron rreth vitit 180 para kër Genti arriti të vendoste lidhje me mbretin e Dardanis dhe të Maqedonis, në përgatitje për një luftë kundër Romës. Për herë të parë kemi një informacion më të plot edhe për makinën ushtarake të shtetit ilir. Orientimin e ri antiromak në politikën. 14 Livi, ab urbe condita, që gjëgji 28.1, 34.5, zi 34.11, zvi 7.2, fënjeqin dhe 3. Rënimi i Iliris nga ana tjetër na pasqyrohet në një mënyrë ceremoniale në përmjet përshkrimit që i bën Livi i triumfit të pretorit Luc Anici në Romë. Në pak dit a i shtroj fisin i lirë, trim për tokë e dedhë, që mbështetej në vendet e veta e në fortifikimet, kishtë zën robë jo vetëm mbretin, por edhe gjithë familjen mbretërore. Në triumf kishtë me vete shumë flamuj ushtarak, plaçk tjetër dhe orendit dhe mbretit, soli 27 ponte ari, 19 ponte argjendi, 13.000 denar, 120.000 copa moneda i lirë argjendi.
përpara karrocës së Anicit u sual mbreti Gen bashkë me të shoqen dhe fëmijët, me të vëllan karavantin e me disa nga paria ilire, Antias thotë se nga shitja e plaçkës u nxorën miliona sesterce, pa numëruar arin dhe argjendin që u derdhën në thesarin publik. Luan për shita. 15. Islami, historia e ilirve, f222-237. E jashtme a je shoqëroj me njësër masash për forcimin e shtetit ilir. Së pari përqendroj financat në përmjet një takse mbi të gjithë në shtetasit dhe në përmjet shtetzimit të punishteve monetare të lisit të Shkodrës 15, dy qyteteve të ti rezidenciale. Kështu, në prag të luftës me Romën, thesari shtetëror kishte, si pas inventarit që i bën Romakët, 27 ponde ari, 19 argjendi, 120.000 drahme ilire dhe 13.000 dinarë Romak. Gjithashtu Genti krijoi një flotë prej 270 anijesh, duke treguar me këtë se armiku për të cilin përgatitej vinte që nga përtej Adriatikut. Një ushtri prej 15.000 vetash plotësonte makinën ushtarake të shtetit ilir. Fit 4, moneda të mbretit Gen. Skerdilaidi, komandant ushtarak dhe sundimtar i shtetit ilir.